Një nga problematikat që po shoqërojnë këtë sezon turistik sipas pushuesve është mungesa e vrojtuesve të bregdetit që ata vlerësojnë si një domosdoshmëri. Përfaqësuesi Federatës Vrojtuesit të Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë, Gent Lasku, tregon se janë 1000 vrojtues plazhit të certifikuar në gatishmëri të sigurisë së pushuesve përgjatë gjithë vijës bregdetare për këtë sezon turistik, duke theksuar se stacionet e plazhit që nuk kanë roje bregdetare nuk duhet të operojnë. Njerësh, ai tërheq vëmendjen e institucioneve vendore që kërkojnë që stacionet e plazhit privat të jenë të pajisur me vrojtues plazhi, ndërsa për hapësirat publike ky rregull nuk zbatohet. Gjatë verës 2020 janë raportuar 12 mbytje në det. Edhe ky sezon deri tani ka regjistruar disa raste të humbjeve të jetës përgjatë vijës bregdetare, kryesisht në plazhet e Adriatikut. Sipas të dhënave të publikuara nga Organizata Botërore e Shëndetit, mbytja është një nga problematikat globale shëndetësore, e cila deri më sot nuk ka marrë vëmendjen e duhur.